Kiara dhe Luizi Puthjen, çdo njëri, matë se qenë mis, pem, gur dhe të gjithë shqiptarët, I janë lutur dhe janë gëzuar pa fund me këtë gjë. Ka qenë Alektja Peleshi ajo që ditën e djeshme ka reaguar në profilin e saj në TikTok duke bërë një video virale në gjuhën turke, çok shikyr që ata të dy Puthjen.